Në Tiranë, Ministri i Jashtëm Italian, Franco Frattini dhe ai grek Stavros Lambrinidis deklaruan sot se Shqipërisë i duhet një pakt politik kombëtar për Evropën. Dy ministrat e jashtëm ishin sot në kryeqytetin shqiptar në një mision të koordinuar me Bashkimin Evropian për të dhënë një shtysë të dialogut politik dhe përparimit të vendit dhe të integrimit evropian. Ndërsa rifon firmuan në mbështetje ndaj Shqipërisë, ata u shprehën se duhet të punohet me shpejtësi për plotësimin e objektivave të përcaktuara nga Brukseli, por duke saktësuar se nuk mund të jepnin garanci për vlerësimin që Komisioni Evropian pritet të japë për Shqipërinë më 12 tetor. Nga Tirana, sjellollsi korrespondenti Arman Mero. Albania needs a political pact. Shqipëria ka nevojë për një pakt politik për Europën, siç e bëri në momentin e antarësimit në NATO. Ky pakt politik nuk duhet të diktohet nga ne, nga Europa, por nga shqiptarët. Nëse kjo ndodh, Shqipëria do të ketë një shans vërtet të rëndësishëm që të bëhet së shpejti antare Bashkimit Evropian. Member of European Union. Mesazhi që ne duam të dërgojmë është se ka ardhur koha për një bashkim kombëtar në rrugën tuaj drejt Europës. Dy ministrat e jashtëm, ai i Italisë Franco Frattini dhe ai i Greqisë Stavros Lambrinidis, e bën sot të qartë se mbi të gjitha procesi integrimit evropian është në duart e vetë Shqipërisë, pavarësisht mbështetjes që ajo mund të marrë. Të dy ministrat, të cilët sot takuan përfaqësuesit më të lartë të shtetit dhe politikës shqiptare, deklaruan se vendi ka humbur mjaft kohë dhe se tani duhet të përqendrohet në objektivat e përcaktuara nga Brukseli. 12 prioritete duhet të jenë në fokus të politikës shqiptare, tha ministri i jashtëm grek. The process is no doubt. Procesi përpara jush është i vështirë dhe kërkon përgatitje rigoroze, bashkëpunim konstruktiv mes forcave politike dhe ndërtimin e konsensusit. Consensus building. Gjatë takimeve përfaqësuesi shqiptar, si shtrëgoi dhe ministri i jashtëm italian Frattini, kanë rikonfirmuar angazhimin e tyre politik në mbështetje të procesit të integrimit. If political commitment. Nëse angazhimi politik nuk reflektohet në veprime konkrete, nuk do të ketë asgjë pozitive në raportin e ardhshëm të Bashkimit Evropian dhe kjo është ajo çfarë duam të evitojmë ne me vizitën tonë sot. What we want to avoid with our visit today. Komisioni Evropian pritet që të publikojë më 12 tetor opinionin e tij mbi kërkesën e Shqipërisë për statusin kandidat. Ministri i Jashtëm italian Frattini tha se e rëndësishme është që palët të bëjnë që parlamenti të funksionojë normalisht. We cannot of course give you. Ne nuk mund të japim garanci për një raport pozitiv në shtator, tetor apo dhjetor kur është mbledhja e Këshillit Evropian. Gjithçka varet nga veprat, nga rezultatet dhe arritjet konkrete. Gjatë takimit me dy ministrat e jashtëm, kryeministri Sali Berisha shprehur se puna e qeverisë dhe institucioneve është përqendruar në arritjen e 12 objektivave, duke shprehur vullnetin për të bashkëpunuar me opozitën për përmbushjen me konsensus të gjitha prioriteteve të identifikuara nga Brukseli dhe dëshirën që rikthimi i opozitës në parlament të shënojë dhe rikthimin e dialogut politik brenda këtij institucioni. Nga anë e tij, kryetari i opozitës Edi Rama ka thënë theksin te nevoja e reformës zgjedhore. Në takimin me grupin parlamentar socialist, me njëherë pas takimit me dy ministrat e jashtëm, a i njoftoi se dy deputet janë ngarkuar që të nisin bisedimet me shumicën për këtë reformë. Gjatë takimit me zotin Frattini dhe Lambrinidis, kryetari socialist ka theksuar dhe nevojën e një reforme urgjente parlamentare që të rikthej konsensusin për rregullat e funksionimit të jetës parlamentare. Zoti Rama njoftoi se brenda kësaj jave opozita do të dorëzojë dhe ndryshimet e propozuara prej saj. Nga në ti, kreu shtetit Bamir Topi ka mëshuar domosdoshmërisë për rivendosjen e komunikimit për çështje madhore mes klasës politike shqiptare. Për Zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.